Ky vend nuk është as Republikë Kushtetuese, as Republikë Parlamentare, por një Republikë thjesht kryeministrore. Prandaj, më shumë se çdo gjë tjetër ka nevojë për një reformë thellë kushtetuese, që parimi, kontrolli dhe i balancimit kushtetit të funksionojë në shërbim dhe interesat qytetarëve. Zgjedhjet e 14 maj treguan qartë që nuk ka zgjedhje lira të ndershme. Por unë kam një thirrje për kolegët e mi të opozitës. Duhet i shikojmë të vërtetat ashtu siç janë, dhe jo si na pëlqejnë. Këto vite, ne kemi shkatruar vetveten dhe majoranca ka shkatruar sistemin tonë kushtetues. Kemi marrë vendime absurde deri idioteske, shërnaja me njëri tjetrin pa kuptim, mbyllje dhe mediokritet, që nuk vlen as për ne dhe as për shqiptarët. Ne, në qoftë se nuk do kalojmë vetveten, t'ia kthejmë opozitën shqiptarëve dhe të krijojmë një djathtë me ide të qarta dhe njerëz kualitativ, nuk kemi duke bërë detyrimin tonë. Si opozitë detyrën e parë kemi garantimin e zgjedhjeve lira dhe të ndershme. Prandaj, kërkesa e parë është të gjithë si opozitë kërkojmë në një qëndrim të vetëm thirrjen sa më parë të Komisionit Reformës Zgjedhore. Ta fillojmë nga reforma zgjedhore, sistemi zgjedhor që ka vrarë parlamentarizmin në Shqipëri. Le të shikojmë mundësinë për një sistem proporcional kombëtar me listat hapura, ku garda dhe qytetarët vendosin kush janë deputetët dhe jo kryetarët e partive. Ato janë primaret e vërteta. Po ashtu t'i japim mundësi njerëzve talentuar, të jashtëzakonshëm, që janë diaspor, jo vetëm të votojnë, por edhe të konkurojnë dhe të bëjnë pjesë e qeverisjes dhe politikës shqiptare. Kualitetet e tyre janë të padiskutueshme dhe mentaliteti i tyre është krejt ndryshe nga ky që diskutojmë ne në kuvendin e Shqipërisë. E djata të nderuar kolegë të opozitës nuk është pazar, por ide që vlerësojnë radhë parë vlerat, individin, familjen, biznesin dhe padyshim edhe besimin.